Në Shkodër besojnë verberisht që vlaznia mund t'ja dalë të kualifikohet për në turin e tretë të konferens ligë. Një besim që vjen nga forma që ka skuadra, më bështeta që du t'ken nga tifozët, por dhe në shumë aspektit të tjera. Vërtet, a i në maso në deshën e partë të lutin në Qipër në shifët e ngushtë e 1-0, por duhet thënë se shumë për i futbuizit ku blu, nuk kanë qenë në gjendën e tyre më të mjë shëndetësore, problemet e tyre duke se tashme kanë kaluar, dhe ata pritit tjerë në formën e dur për mbremin e sejtës. Nga nga tjetër, edhe në bështetja a forë që përgjët të japin tifozë dhe shumë që do tjetën pranishmë në shkallë të stadion më lorë bërë i do tjetën një plus më tjepër për skuadën shkodrane. Ajo vërtet do të ketë mungesa e Da Silves dhe Djurgjevik në këtë ndeshje, por lojtarët që do, do, fush, do të luajnë do të japin maksimumin në fushë, do të luajnë për veten në radhë të parë. Do të luajnë për të marrë 70 mijë eurot e shpërblimit që ka kurdhur klubi për kalimin e turit, por do të luajnë edhe për historinë. Vlasni as njëherë me parë nuk ka shkuar dhe në turën e tre të kuve të Europës dhe ka shantën e malë për të realizuar në bremin 29 korikot. Tre një i bërta rich e ka theksua që në Qipër ose beson 100% të kualifikimi dhe tashme mbetet për të konkretizuar këtë gjë. Vërtet kundështari ka letar shumë herë me të paguar se vlasnia, vërtet bugjet i klubin nga Limasolir disa herë me masa i klubit Koqeblu, por në fush diferenca nuk i qindë mla. Pra kjo të i shpreset e jetën, do tjetë vlasnia skuada që do kualifikohet.